Në Komisionin e Ligjeve janë shqyrtuar dy nisma që i japin kompetenca SPAK të hetojë krimet zgjedhore, pas marrëveshjes së dakordësuar në 5 qershor në Këshillin Politik. Por ish-ministri Brendshëm Fatmir Xhafaj nuk ka qenë dakord me faktin që SPAK duhet të hetojë krimet zgjedhore. Sipas Xhafajt, këto ndryshime sjellin deformim të legjislacionit aktual, por dhe deformim të qëllimit për të cilin është ngritur SPAK. Duke qenë se unë nuk do të votoj pro, por do të abstenoj për dy ndërhyrjet që janë në kodin penal dhe kodin e procedurës penale, si reflektimi vendimeve të ashtuquajtrit këshill politik me mendimin, më pas bindjen që ato sjellin deformim në frymën e legjislacionit aktual, deformojnë qëllimin parësor për të cilin janë ngritur institucionet e SPAK-ut, por edhe duke parë që argumentet që sillen për këto nuk janë bindëse. Ndërsa prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka kërkuar rritjen e numrit të prokurorëve për të plotësuar këtë përgjegjësi të shtuar.